bëha qefi për djemt, më bëha qefi për karakterin e tyne, për atë që atalonin fushën lojës, jam i lumtur po afund për ta. Ato janë djemë me karakter, janë djemë që kanë punu gjithë javën, kanë punu gjithë vitin, kanë vrapu, janë lollë në stërvitje dhe kjo është nata atyne. Duhet kishim kujdes, nuk duhet shpenzonim shumë energji, duhet umronim sepse rezultati i ndeshjes parë na ndikoi edhe te loja jon. Prandaj ishim disi më të qetë, pavarësisht se ato kanë luajtur mjaft rezultativ, janë luajtur mjaft mirë, kalojnë në superioritet numerik, janë triblusa, megjithatë pjesa e dytë filloi me gol, na i prishë disiplinën, mandej rrezikum dhe gjithçka për gjithçka, futem shumë sulmuesa në lojë, arritëm me kthy ndeshjen dhe kjo është forca e karakterit të ekipit. Kjo fitore është e djemve, s'është e Martinit. Unë thashë edhe aty në televizion që është na vjen keq sepse kemi pas lojën dorë, kemi dominuar ndeshjen. Edhe 15 minutë që fundi nuk është se kundërshtari na vuri në presion, po me një jo përqendrim tonë që mund ta kishim zgjidhur shumë mirë dhe me goditë standarde na mundi. Vetëm pak mungesë përqendrimi, pak mungesë vlerësimi në episodet veçanta, sepse në tërësi loja ka shkuar mirë, kemi qenë gjithmonë zotrim topit. Ka qenë ndeshje relativisht ka qenë mirë, por i tillë është futbolli që do përqendrim sepse episodet bëjnë diferencë. Ne do të rikthehemi tek fitoret, kështu që kemi pak punë për të bërë sepse mas 3 ditësh është ndeshja e kampionatit, por do të përqendrohemi gjithë forcat për të rikthyer këtë fitore.